Forcat e shumta policore vazhdojnë kërkimet për kapjen e autorëve të grabitjes së të martës të dy kampistëve në qendër të qytetit të Durrësit. Zona e kërkimit është përqendruar në periferitë e qarkut të Durrësit, pasi informacionet e marra në lidhje me identitetin e grabitësve bëjnë të ditur se ata nuk janë banorë të qytetit bregdetar. Forcave të shumta të policisë u janë bashkuar dhe efektivat e forcave RNEA. Mes ditën e së mërkurës është gjetur makina e braktisur e grabitësve në një zonë krenetore në Kurbin, ndërkohë që policia po kontrollon edhe kamerat e sigurisë lokaleve dhe bizneseve të zonës, që të mund të bjerë në gjurmët e autorëve të këtij krimi. Gjatë së martës, në dispozicion të kërkimeve është vënë një helikopter i Ministrisë së Brendshme, por kërkimet janë përqendruar kryesisht vetëm tek efektivat që janë në terren. Afro 100.000 euro vlerësohet se u është grabitur kampistëve Raimund Çollaku dhe Arben Çuni mëngjesin e së martës në qytetin e Durrësit.